Pas ta zjerëm. Zoti Goga, ju kemi sërish të lidhje tashmë dhe me pamje për versin zërit. Po faleminderit. Unë ju thash, do të thotë, tradita e shqiptarë është që gruaja në momentin kur martohet, deri para pak viteve, ishte tradita jonë, betoj edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë, gjithandaj ku jetojnë shqiptarë, me bart mbiemrin e familjes së burrit. Ndërsa rregullat fetare, dispozitat fetare islame, sugjerojnë që gruaja ta ketë edhe mbiemrin e babës saj. Për faktin se mënyrë decidive në një prej verseteve kuranore thuhet në kapitullin Ahzab, verseti 5, thirruni në emër të baballarëve tuaj. Prandaj, nëse do të kishte një mirëkuptim mes burrit dhe gruas, do të ishte ideale që edhe të mbahet mbi emri i vajzërisë, i babës këtë rast, por edhe mbi emri i burrit. Nuk kjo është çështje, është shumë e thjeshtë. Nuk ka këtu ndonjë çështje problematike. Në Kosovë bëhet kjo, zoti Goga? Pra në Kosovë është një lloj tradite? Më thonë të drejtën tani gjeneratat e reja po e praktikojnë, mirë po nëse e marim në përgjithësi si statistikë, vazhdan ai trendi i të kaluarës, zakonisht njerëzit e marim mbi emrin e burrit. Mirë po në kohën e fundit, për shkak se ne në institucionin ku punojmë, kemi raste kur të rritë maton vinë edhe bëjnë kurorzim në bashkësi islam apo në xhami, krahas kurorzimit që e kryjnë në komun, po në oficiari. Dhe ne gjithmonë u sugjerojmë në kuptimin e propozimit, jo në kuptimin e detyrimit, dhe e shohim se tek gjeneratat e reja ka një mirë kuptim me një dashamirësi shumë të madhe prej të dyja palëve. Nga burrat besoj, më shumë se vajzat, nuk besoj se kanë problem të mbajnë mbiemrin e tyre, do besoj ato partneret, ose ndoshta familja e partnerit mund tjetë pak me dëshirë pak më të madhe, që të mbajnë mbiemrin e tyre. Pikrisht në donjere e shojmë një pak nëtsi, kur po e zëmë djali e siklet, kur a është në prezencën e familjes së ti, dhe ndoshta familja e ti nuk e presin me zemër gjithësi, madhe një vendim të të mirë, po ne duhet të punojmë të ngritet vendia, fundja fundit, nëse cila do zgjidhje që bëhet, kjo nuk është ndonjë shkelje shumë e madhe, tani në po flas nga aspekti i dispozitave fetare, mirë po edhe nga aspekti i traditës tonë, nuk është ndonjë shkelje dhe ndonjë qeder shumë i madhe, nëse përcaktohemi për këtë anë apo për atë anë, ndërsa në aspektin ligjor, nëse zgaboj me dhe gjova se është prezent avokatë, sigurisht se ajë në aspektin ligjor, do të nga të regonë se si janë dispozitat ligjore, sa e përket sa e qështë.